Ju keni qenë nën kryetari Partisë Demokratike, keni dhënë dorëheqjen. Ja, iku Gjykmajer ka pikërisht momentin që unë duhet ta pyesja. Po, ju dëgjoj. Më dëgjon, ka një problem figura, shpresoj ta zgjidhësh me regjin. Shpresoj të mos ke shtypur ndonjë gjë. Jo, ne, problemi është të hynë telefonata në celular dhe pasaj nuk kam shumë atat. Ne duam edhe të të shohim, ne duam edhe të shohim përveç se të dëgjojmë, kështu që shpresojmë ta rregullojmë shpejt këtë. Ndërkaq përshtroj pyetjen, meqense Gjykmajer ka ndërgjon, okay, edhe të shohim tani. Pra, keni qenë kryetari PD-s, keni dhënë dorëheqjen dhe tani riktheheni sërish në këtë post. Ka ndryshuar Berisha, për cilin ju keni thënë se duhet të largohet nga drejtimi apo keni ndryshuar ju? Shiko, unë kam ikur nga postin e kryetarit PD-s në shenjë përgjësie dhe pas 2 vitesh mendoj që jam rikthyer përsëri në shenjë përgjësie për të kontribuar në atë që e shpjegoi më së miri dhe zoti Noka, që është një dëshirë më shumë se sa demokratëve, do të thotë është një dëshirë qytetarëve shqiptar që të kenë një opozitë të bashkuar, të fortë dhe funksionale. Për sa u përket qëndrimeve të mia, ato janë aty të arkivuara, nuk kam ndërmend as ti mohoj, as ti pohoj, ato kanë qenë qëndrimet e mia në kohë pas kohë, ndonjëherë objektive, ndonjëherë subjektive, sepse jemi njerëz dhe kemi emocione, por besoj që këto janë detaje të vogla përballë ngjarjes së madhe që ka ndodhur. Kjo ngjarje është bashkimi i Partisë Demokratike duke prishur skenaret e kryeministrit Edi Rama, duke prishur skenaret e kësaj majorancës që e mban, do thoya gati peng, sepse peng është vendi kur është produkti i votës së vjedhur dhe një vend që nuk ka më institucione dhe tenton të prish institucionin e fundit që është opozita e vendit për të kaluar në autarki dhe absolutizëm. Kështu që në këtë kontekst besoj që dje ka qenë një ditë e shënuar për Shqipërinë. Dekord, po më parë në PD zgjidheshe një herë në kryetar, në Këshillin Kombëtar, pastaj automatikisht bëhesh kryetar kuvendit. Atë duhet të bëhesh kryetar kuvendit që të bëhesh nën kryetar. Është mjaft e rëndësishme të visa me shpejt dita që dikush nga Partia Demokratike të bëhet kryetar kuvendi, pastaj emrat nuk kanë kurfarë rëndësie në këtë përpjekje dhe besoj që pas një viti, kur do t'jenë zgjidhjet e përgjithshme politike, Partia Demokratike do ketë kryetarin e kuvendit dhe do ketë pushtetin në Shqipëri. A ishte kjo një shpërblim, nëse ta quajmë kështu, ose mund gjejmë edhe një ti vëmë një emër tjetër, për largimin nga Basha dhe afrimin tek Berisha, shpërblim, promovim, si doni? Duhet të thënë një gjë që unë i kam qef të vërtetat shqeto, sa do subjektive të duken në sytë të tjerë vërtetat e mia, por në këtë betejë të gjatë dyvjeçare një debati të ndezur brenda Partisë Demokratike, shumica demokratëve vlerësuan që duhet t'i udhëheq ata Sali Berisha në përpjekjen e tyre për të rrëzuar Edi Ramën. Në këtë kontekst, çështja është do bëjmë apo s'do bëjmë opozitë, nëse do bijem peng të deklaratave, të disa nuancave, edhe të shmangim vullnetin e shumicës, pastaj ne bëjmë lojën e qeverisë. Ne për asnjë çast nuk kemi dashur ta bëjmë këtë, ose do ta bëjmë këtë, kështu që kemi bashkuar gjitha forcat për të përballur dhe të jeni të sigurt që Partia Demokratike nga dje është një gjë tjetër dhe do ta shikoni në ditët e vazhdim, një parti e cila do të jetë në bisedim të vazhdueshëm me qytetarët, do të jetë një parti e platformave, e ideve, e njerëzve të ri në çdo fshat, në çdo qytet të Shqipërisë dhe do ta shikoni atë më shpesh në sheshet e bulevardit qendror të Tiranës për të përballur në protesta deri në ditën që ne do shkojmë drejt zgjedhjeve për ta çuar Partinë Demokratike në pushtet. Sot ju e keni drejtuar një ftesë për bashkim edhe Bashës dhe PD-s zyrtare, por Berisha dhe pothuajse edhe gjithë drejtimi i PD-s, pra rithemelimi, ajo që jemi mësuar ta quajmë rithemelimi, përfshirë zotin Noka, zotin Balliu, e kanë përshtuar Bashën dhe Ali Bejain nga bashkëpunimi. Unë personalisht nuk përjashtoj askënd nga bashkëpunimi, por duhet që dhe të tjerët duan të bashkëpunojnë me ne, sepse bashkëpunimi është një autostradë me dy korsi, nuk është e një anshme, sa do që ne mund të kemi dëshirën e mirë, nuk ta mungon vullnetit, ftojmë gjdo grup, gjdo shoqat, gjdo individ, gjdo politikan ose ish politikan Partisë Demokratike, sepse ka dhe të tjerë që në vitin 2021 kanë patur parti që një farë mënyre kanë në është dashur të përballim me ta, por se cili për e tyre me vonë është bashkuar Partisë Demokratike dhe është gjë shumë pozitive. Në këtë kontekst kemi pse preashtojmë as Lulzim Bashën, as kënd tjetër,
Për këtë do që do t'i bashkohet Partisë Demokratike, mendoj që dera duhet të rrihet hapur, por duan, duhet të duan edhe të tjerë që të kthehen, se ne nuk i marrim dot me zor. Ok, do t'i rikthem të argumenti që ndroni dhe pak me mua, zoti Gjek Markaj, kam pyetje për ju Balliu, gjithmonë në këtë kontekst. Si shërben këto emrime?